Vendimi i dieshëm i marrë nga Kolegji Zgjedhor është një truk procedural për të justifikuar politikisht palishmërinë e veprimtarisë së organizatës socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe është një përpjekje e dëshpëruar për të ndërtuar një operacion propagandistik brenda dhe jashtë vendit për të anatemuar indirekt vendimin e kreut të shtetit, por kurseci ky është një operacion i dështuar pasi nuk prek as pak vlefshmërinë e dekretit të presidentit të Republikës. Është e qartë që ky vendim i Kolegjit Zgjedhor, i orkestruar dhe i paralajmëruar prekohsh, është marrë në kushtet e presionit dhe shantazhit politik të mazhorancës. Të nderuar qytetarë, gjithçka që u pa dje ishte një shfaqje rëndomt që nuk ka asnjë lidhje me shtetin e së drejtës dhe me sundimin e ligjit. Jemi në një situatë paradoksale ku presidenti i Republikës në zbatim të kushtetutës ka anulluar me dekret një proces zgjedhor monist që ishte planifikuar për të mbajtur në datën 30 qershor, ndërkohë që mazhoranca dhe organizata socialiste e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në paligjshmëri të plot vijojnë teatrin për zhvilluar një proces votimesh që tashmë ligjërisht nuk ekzistojnë në Republikën e Shqipërisë. Dekreti presidentit numër 11199 datë 10/6/2019 për shfuqizimin e dekret për caktimin e datës 30 qershor si ditë e zhvillimit të zgjedhjeve për pushtetin vendor është marrë në mbështetje të plotë me kushtetutën dhe parimet themelore të mbrojtura presaj, sidomos pluralizmit politik. Përpasoj, vetëm gjykata kushtetuese dhe vetëm ajo mund të shqyrtoj vlefshmërinë e dekretit të presidentit të Republikës. Ky akt është në fuqi dhe i detyrueshëm për zbatim nga të gjithë në Republikën e Shqipërisë. Presidenti bën thirrje mazhorancës të tërhiqet nga fillimi në palishmëri dhe shantazhet ndaj institucioneve të pavarura, pasi asgjë dhe askush nuk do ta justifikojë përballë ligjit. Ndërkohë, si presidenti i Republikës, vazhdoj të jem i duruar të pres reflektimin e tyre dhe të kuptojnë se kanë përgjegjësi jo vetëm përpara militantëve të tyre, por përpara të gjithë qytetarëve shqiptar, të gjithë taksapaguesve shqiptar dhe sidomos të ardhmes europiane të Shqipërisë që po vihet në pikpyetje. E vetmja rrugë për zgjidhjen e krizës, insistoj se mbetet vetëm dialogu politik dhe respektimi i ligjit nga të gjithë. Zotë Kuhend, fatë të shkruar person dhe shantash nga një kolegit. Në fakt, nëse kjo ka ndodhë, kjo është shumë e rëndë, qëfar prova të sonë presidenti Republikës për personës dhe shantash? Po mjafton të shikojmë fotot që keni botuar ju dhe duke do më thonë që. Mjafton aq, besoj.